Mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndesim drejt për drejt nga studio e Ditari të orës 19 në A2 CNN. Gjatë këtij edicioni do të ndiqni. Ministra e Financave Anila Denaj konfirmon rritjen e pagave nga 1 prilli për ushtarakët, mjekët dhe mësuesit. Nuk ka ende një vendim qeverie, por Denaj ju përgjigj akuzave të opozitës, të cilat akuzuan qeverinë se nuk mbajti premtimin. Ku kemi pasur disa zhvillime pozitive. Pas takimeve në Gjermani, Lulzim Basha nuk tërhiqet nga kushti kryesor i protestave të opozitës, largimi i qeverisë Rama. Zgjedhje lokale do të ketë vetëm nëse ndëshkohen kokat e dosjes 339, tha kreu i demokratëve. Për kordonin e parë i cili Rovena Gashi kërkon rikthim në detyrë pas shkarkimit nga KPK. Kolegji i posaçëm i apelimit nuk pranon që mbrojtja të bëhet nga motra e Gashit. Seanca shtyhet për në 23 prill. Këto ishin vetëm një pjesë e informacioneve që do të ndiqni, ndërkohë në vijim të tjera informacione janë. Në prag të zgjedhjeve europiane, zëvendës kryeministri italian Matteo Salvini synon krijimin e një aleance të së djathtës ekstreme, takime përfaqësuesit e 20 partive populiste të Europës. Shqipëria humbet një pozicion në renditjen e FIFA-s. Radhitet e 62-ta, vijon të ngjitet Kosova, pozicionohet e 127-ta në botë. Dietat e këqija vrasin më tepër se duhani dhe presioni i lartë i gjakut. Në këtë përfundim arrin një studim global 27 vjeçar. Autorët e studimit bëjnë thirrje për konsum të frutave dhe drithrave. Edhe njëherë mirëmbrëma të gjithëve dhe fillojmë direkt me informacionet e përgatitura për këtë edicion. Gati 6 muaj më parë, kryeministri Rama premtonte se duke nisur nga data 1 prill do të kishte rritje pagash për më tepër se 65.000 punonjës të administratës. Me nisjen e këtij muaji, qeveria ende nuk kishte nxjerrë një vendim për këtë premtim, pavarësisht të fondit të veçantë në buxhet. Ministra e Financave deklaron pas kujtesës së mediave dhe politikës se rritja do të realizohet. Ekspertët e shohin këtë se një mundësi për të nxitur konsumin. Kemi mundësinë të bëjmë një rritje tjetër të gjitha kategoritë, duke nisur nga 1 prilli. Qëllon që është një ditë prallash, por për ne ka qëlluar një ditë ku kemi pasur disa zhvillime pozitive për vendin. Kështu do të deklaronte kryeministri Rama 6 muaj më parë, teksa premtonte rritje pagash për 65.000 punonjës të administratës. Qeveria do të miratonte brenda pak javësh buxhetin, ku do të caktoheshin rreth 2 miliard lekë si fondi veçantë për rritjen e pagave. Por kur 1 prilli erdhi dhe iku, u duk se qeveria e kishte harruar zotimin. Midis vështirësive në mbledhjen e të ardhurave, borxheve të akumuluara ndaj biznesit dhe krizës politike, premtimi kaloi në plan të dytë. Media dhe opozita nxituan të kujtojnë kryeministrin për rritjen e pagave, një veprim elektoral që do të bëhej vetëm pak muaj përpara zgjedhjeve të planifikuara lokale. Atëherë qeveria doli me një deklaratë për të treguar se rritja do të bëhet. Rritja e pagave në vitin 2019, një tjetër premtim i mbajtur i qeverisë shqiptare. Sikurse është bërë ditur gjatë procesit të miratimit të buxhetit 2019, punonjës të disa sektorëve të rëndësishëm do të përfitojnë rritje të qëndrueshme të nivelit të pagave të tyre. Kjo rritje do të aplikohet duke filluar nga data 1 prill 2019. Për ekspertët, rritja e pagave është thelbësore, edhe pse do të nxiste konsumin në një kohë kur perspektiva e rritjes ekonomike është e zymt. Pjesa e pagave është një gjë që duhet parë nga qeveria, sepse përveç se investimeve publike, pjesa e transfertave është shumë e rëndësishme për të rritur ekonominë dhe aq më tepër për të rritur pjesën e konsumit, nga pjesa e kërkesës. Rritja për 65.000 punonjës në arsim, shëndetësi dhe ushtri tashmë do të jetë në masën 7%. Ne të kjo temë do të qëndrojmë dhe kemi një komunikim të drejt për drejt me kolegun Angelo Haruni, gazetarin tonë të ekonomisë, i cili do na jap detajet të tjera për sa i përket të temës. Angelo, pse u desh që të kishte sot një rikonfirmim nga ana e ministres së financave Denaj për rritjen e pagave të administratës, e bërë kjo me dije në fakt nga kryeministri që në muajin tetor të vitit të shkuar?
Po, faktikisht kjo datë 1 prilli, edhe pse njihet në Shqipëri si dita e gënjeshtrave, ishte caktuar si afati nga do të niste rritja e pagave për administratën. Por 1 prilli erdhi, 1 prilli kaloi dhe nuk ishte ende një vendim qeverie. Dhe natyrisht, mediat edhe politika shfrytzuan këtë për të sulmuar qeverinë se nuk po përmbushte premtimin e saj. Në këtë mënyrë qeveria u detyrua pas deklaratave të njëpasnjëshme edhe të forcave politike se rritje pagash do të ketë dhe për të thënë në një mënyrë që nuk e ka harruar premtimin e saj. Sipas ministrës të financave Anila Denaj, kjo rritje do të hyjë në fuqi duke nisur nga data 1 prill. Pra, edhe pse tashmë nuk kemi një vendim, duket se rritja do të bëhet dhe do të ketë një efekt prapa veprues për gjithë punonjësit. Janë 65.000 punonjës, të cilët preken dhe do të kenë një rritje mesatarisht prej 7%. Ndërkohë, akuzat pikërisht do të kemi mundësi të ndjekim tani të bëra më herët gjatë ditës nga Partia Demokratike përpara se qeveria të deklaronte se nuk ishte harruar. Por sot jemi më 4 prill. Në telefonin tim janë me qindra mesazhe të mësuesve, mjekëve, infermierëve që shprehin revoltën e tyre për mosmbajtjen e premtimit nga Edi Rama. Partia Demokratike e di shumë mirë se qeveria po fsheh gjendjen e vërtetë të financave të shtetit, se kontrabanda dhe korrupsioni në dogana etatime gëllojnë dhe në ark nuk ka para mjaftueshëm, sepse muaji mars është mbyllur me minus, por në të njëjtën kohë rreth 60.000 mësues, mjek, infermier, punonjës të shëndetësisë, ushtarak dhe familjet e tyre nuk kanë pse të vuajnë pasojat e korrupsionit galopant të qeverisë së Edi Ramës. Angelo, ne thamë që nuk ka një vendim nga ana e qeverisë. Në vijim, teknikisht si do të procedohet dhe të lutem edhe kategoritë të cilat përfitojnë? Po atëre, si që bë me indeksimin e pensioneve, ku ishte përcaktuar pra zëri në buxhetin e shtetit, miratuar më herët që në nëntor, doli një vendim qeverie në datën 27 mart, i cili vendosi se pensionet do të indeksohen. Në një mënyrë të ngjashme duhet të ketë një vendim qeverie edhe për ata që përfitojnë rritjen e pagave në administratën shtetërore. Qeveria duhet dalë me një vendim, i cili fatkeqësisht nuk ka qenë sot, dhe kjo ndoshta tregon që qeveria mund ta ketë lënë realisht në harres të premtimin e saj. Kategoritë që përfitojnë janë rreth 36.000 mësues, të cilët prekin arsimin bazë, arsimin e mesëm dhe arsimin profesional. Kemi 4.650 mjek dhe rreth 13.700 infermier. Mëtej, kjo rritje pagash pikërisht prej 7% do të preket edhe rreth 6.800 ushtarak, 308 punonjës të përfaqësive diplomatike, të cilët janë më të avantazhuarit për shkak se përfitojnë rritje nga 7 deri në 20%. Gjithashtu kjo rritje prek edhe 3.560 punonjës të sistemit të burgjeve, pra e njohur ndryshe si policia e burgjeve. Ajo që duhet të themi është që ndoshta deklaratat e Partisë Demokratike në këtë moment nuk është se duken dhe aq jo reale dhe aq gënjeshtra për shkak se ka një mos realizim të planit dhe kjo duket se ka qenë ajo që ka bërë që qeveria të hezitojë për këtë rritje të pagave. Kemi një mos realizim të planit në janar dhe qeveria ka detyruar që të shtyjë sërish borxhet ndaj biznesit për të kompensuar dhe për të deklaruar një realizim të buxhetit në muajin shkurt. Duket qenë se edhe marsi duket se ka një ecuri negative. Përpara kemi zgjedhjet, qeveria nuk mund t'ia lejonte vetes këtë që të mos ta realizonte këtë premtim elektoral, duhet thënë, vetëm pak javë përpara zgjedhjeve të planifikuara. Angelo, të falenderoj. Ne vijojmë mëtej, qeveria ka marrë masat për të zgjidhur ngërçjen e krijuar nga ndryshimi i skemës së rimbursimit për fermerët që i detyroi këta të fundit të dalin në protesta duke derdhur produktet në rrugë. Në mbledhjen e fundit të qeverisë u vendos që të caktohet një mas kompensimi prej 10 lek për çdo litër qumësh të shitur tek grumbulluesit. E kjo nismë do t'i kushtojë buxhetit të shtetit rreth 84 milion lek, ndërkohë që Ministria e Bujqësisë pret që të ndihmojë edhe në formalizimin e fermerëve blegtoral. Vendim, fermerët do të marrin më shumë lek për çdo litër qumshi të shitur. Këshilli i Ministrave, në mbledhjen e ditës së sotme, vendosi që të japë një financim të dedikuar për fermerët që prodhojnë dhe shesin qumësh. Sipas këtij vendimi, fermerët do të përfitojnë një kompensim në vlerën 100 lek të vjetra për litër qumshi të shitur. Nuk do të ketë kufizime për numrin minimal të kreve që mbashtron ferma.
Për të përfituar nga kjo mbështetje, fermerët duhet të dorëzojnë pranë AZBR-s vetëm faturën tatimore të shitjes së qumshit në pikat e përpunimit. Ish-kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili në një deklarat për mediat ka denoncuar dëmin që i kanë shkaktuar shtetit largimet nga radhët e administratës. Sipas Vasilit, dëmi ka arritur në 102 milion euro, ndërkohë që profesionistët në administrat janë zëvendësuar me militant. Vetëm për largime të padrejta, partjake, pa rregull, pa ligj, shteti shqiptar detyrohet të paguaj vetëm në 5 vite 102 milion euro. Dhe këtu do doja të kisha patjetër edhe vëmendje në mënyrë të veçantë të përfaqësuesve të Bashkimit Evropian në Tiranë, të cilët jo pak herë kanë duar trokitur në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të pavërtetë, gjoja e curin përpara të administratës publike dhe zbatimit të ligjit të shërbimit civil. Kujtoj shqiptarëve që Bashkimi Evropian ka financuar plot 32 milion euro për administratën publike dhe konsolidimin e saj. Në një intervistë dhënë për Deutsche Welle, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka konfirmuar se ishte thirrur në Gjermani nga përfaqësues të Bundestagut dhe të kancelares Merkel për të diskutuar mbi mundësitë e zgjidhjes së krizës politike. Basha nuk u tërhoq nga kushti kryesor i opozitës, largimi i kësaj qeverie dhe krijimi një qeverie tranzitore, por theksin e deklaratës së tij e vuri në ndëshkimin e zyrtarëve të lartë, të cilët rezultojnë të përfshirë në vjedhjen e votave. Kreu i demokratëve tha se kushti i opozitës për të qenë pjesë e zgjedhjeve lokale është dalja para drejtësisë e kokave të dosjes 339, politikanë të përfshirë në vjedhjen e votave në bashkëpunim me krimin e organizuar si në zgjedhjet e fundit lokale, ashtu edhe në ato parlamentare. Çështja e zgjedhjeve lokale zgjidhet vetëm pasi të ndëshkohen ata të cilët janë kapur duke vjedhur zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet lokale të kaluara. Pra pa u ndëshkuar, pa marrë fund ky model i bashkëpunimit hapur midis krimit organizuar dhe qeverisjes, asgjë nuk mund bëhet fjalë për normalitet apo për zgjedhje të tjera. Prioritet dhe emergjencë kombëtare është rikthimi i besimit të shqiptarëve tek procesi zgjedhor dhe për këtë duhet patjetër, përpos largimit të qeverisë aktuale dhe një qeverie tranzitore, të çohen para drejtësisë dosja 339 dhe të gjithë kokat politike të përfshirë në këtë dosje. Kora Blita, zëvendës kryetari i Bashkisë së Kamzës, do të jetë deputeti 100 në parlament. KQZ ka vendosur me 4 vota pro dhe 1 kundër që t'i jap mandatin kandidatit të PD-s në listën e Tiranës. Ndërkohë në pritje ka mbetur emri Halil Jakimit, këshilltar bashkiak në Dibër, i cili sa kaq ka dorëzuar dorëheqje nga kjo detyrë, por që nuk është pranuar ende. Në kulmin e krizës politike, kryeministri Rama thot se ndihet optimist pasi sondazhet i kanë dhënë rezultate pozitive. Deklarata e Ramës është bërë gjatë një aktiviteti me qytetarë që kishin gjetur zgjidhjen e problemeve të tyre nga platforma e bashkëqeverisjes. Në prag të zgjedhjeve lokale, por edhe rreth një vit nga funksionimi i platformës për Shqipërinë që duam, socialistët kanë nisur të bëjnë sondazhe për veten. Shifrat, edhe pse nuk i bëri publike, kryeministri Rama tha se flasin për një rritje të mbështetjes ndaj qeverisë, si rezultat i përmirësimit të shërbimeve në sportelet e shtetit. Përqindja e qytetarëve që vlerësojnë se shërbimet janë të përmirësuara është e konsiderueshme dhe pa diskutime parakrahasueshme me përqindjen e atyre që kishin një vlerësim vetëm një vit më parë. Nga aktiviteti i përjavshëm i bashkëqeverisjes, Rama dëgjoi shqetësimet e qytetarëve që kishin gjetur zgjidhje, ndërsa ftoi të gjithë ata që hasin vështirësi në administrat, të drejtohen platformës si mënyra më e lehtë për të zgjidhur problemin, pa pasur nevojë për të gjetur mik apo kapur prej xhaketë deputetin. Kryeministri grek Aleksis Tsipras zhvilloi një bisedë telefonike me homologun e tij shqiptar Edi Rama. Kjo raportohet nga mediat greke, të cilat theksojnë se dy krerët diskutuan reformat e nevojshme për të filluar procesin e pranimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kathimerini, duke u referuar burimeve diplomatike, saktëson se Tsipras dhe Rama janë fokusuar më tepër në ligjin për pronën në brigjet e Jonit dhe tek akti për minoritetet.
Sipas kësaj gazete, telefonata ka ardhur pas krizës bilaterale për shkak të publikimit në fletoren zyrtare të ligjit për pronat, me të cilin Athina pretendon se është sekuestruar prona e minoritarëve grek në Himar. Ndër të tjera, kryeministrat gjithashtu kanë diskutuar edhe për marrëdhëniet ekonomike bilaterale dhe zhvillimet në rajon. Pas Shqipërisë, Serbisë dhe Malit të Zi, tashmë edhe opozita e Kosovës do të organizojë protesta antiqeveritare. Lëvizja vetëvendosje akuzon ekzekutivin e drejtuar nga Haradinaj për korrupsion dhe kërkon zgjedhje të reja. Frymzuar nga zhvillimet në rajon, opozita në Kosovë do të zhvillojë protesta popullore kundër qeverisë drejtuar nga kryeministri Ramush Haradinaj. Kjo u njoftua nga kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili përmes një konference tha se qëllimi i vetëm është rrëzimi i ekzekutivit dhe i presidentit Hashim Thaçi. Natyrisht që edhe shkakimi i presidentit, edhe largimi i kryeministrit, ndryshimet e mëdha që nevojiten pas zgjedhjeve të reja, e të cilat janë urgjente, kërkoj një mobilizim edhe opozitor, por edhe popullor. Mëtej Kurti renditi arsyet pse duhet të protestohet, ndërsa lëshoi akuzat të rënda ndaj kryeministrit dhe presidentit. Kërcënoi ish prokurorin e vetëm që shprehu integritet profesional dhe guzim publik Elez Blok. Ky kryeministër bëri pazar me kriminalin Milan Radojčić për formimin e qeverisë dhe pagoi 1 milion euro nga buxheti për serbët në veri që nuk paguajnë energjinë elektrike. I mashtroi qytetarët në Kosovë se do të korrigjonte marrëveshjen e demarkacionit me Malin e Zi, ndërsa ka falur 8200 hektar. Ndër të tjera, lideri i vetëvendosjes tha se Haradinajin dhe Thaçin i ndan taksa ndaj Serbisë, por i bashkon korrupsioni. Sipas tij, ajo që i bashkon është më e fuqishme se ajo që i ndan. Duke folur për taksën, Kurti i tha se ajo duhet të mbetet, veçanërisht pas kushtëzimit të dialogut nga presidenti i Serbisë. Vijojnë protestat kundër presidentit serb Aleksandar Vučić, aksioni i Aleancës për Serbinë për të hyrë me forcë në asamblenë e qytetit të Beogradit u ndal nga punonjësit femra të këtij institucioni, të cilat bllokuan hyrjen. Vazhdojnë protestat e opozitës serbe ndaj qeverisë dhe presidentit Aleksandar Vučić. Mbështetës të ndryshëm të Aleancës për Serbinë të drejtuar nga Boško Obradović tentuan të hynin me forcë në godinën e asamblesë së qytetit të Beogradit. Por ata u ndaluan nga punonjëset femra të këtij institucioni, të cilat bllokuan hyrjen. Situata u tensionua dhe ndaj punonjësve u dëgjuan fyerje të ndryshme nga protestuesit e opozitës. Ngjarja u dënua ashpër nga presidenti Vučić. Fashizmi nuk ka të ardhme në Serbi, pasi demokracia është një regjim politik të cilin e kemi përqafuar dhe do të vazhdojmë të ruajmë. Mëtej kreu i shtetit serb falenderoi punonjësit për veprimin e tyre në mbrojtje të vendit dhe institucioneve. Ato treguan se janë në gjendje të ngrihen kundër fashizmit. Imazhi i tyre duke mbajtur duart për të mbrojtur një institucion ndaj fashistit Obradović është imazhi më i bukur. Ndërkohë, sipas mediave serbe, dy punonjëse u lënduan gjatë këtij aksioni të opozitës. Aleanca për Serbinë protestoi kundër projekteve të bashkisë për Beogradin dhe për të shprehur pakënaqësinë e tyre me atë çfarë është bërë deri më tani. Krahu jugor i NATO-s në Europë tashmë është më i fuqizuar dhe më operacional. Kështu shpreh dërguara me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara në vendin ton, Leila Mos-Suans, gjatë dorëzimit të 37 mjeteve të blinduara kundër sulmeve me mina dhuruar këto pra forcave të armatosura shqiptare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhuruar forcave të armatosura shqiptare 37 mjete të blinduara të afta për të bërë ballë sulmeve apo pritave me mina. Në ceremoninë e marrjes në dorëzim të mjeteve ishin të pranishëm ministra e mbrojtjes Olda Xhaçka dhe e dërguara me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton. Përtej simbolikës së dhurimit, këto mjete duket se forcojnë më tej kapacitetet operacionale, jo vetëm të forcave të armatosura shqiptare, por edhe të aleancës së NATO-s. Kjo paketë përkthehet në më shumë cilësi kapacitetesh, në më shumë angazhime të përbashkëta dhe sigurisht në më shumë siguri si për vendin ton, ashtu edhe për aleancën. Në të njëjtën linjë, por më konkrete, ka qenë edhe qëndrimi të dërguarës me punë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton.
Kjo aftësi e re e blinduar do të rrisë mbrojtjen e brendshme të Shqipërisë, do të forcojë krahun jugor të NATO-s dhe do të sigurojë fuqi vendimtare luftarake në NATO, që mund të dislokohet në mbështetje të operacioneve globale. Gen Cakaj, zëvendës ministri i jashtëm, është në ministerialin e ministrave të jashtëm të NATO-s, ku ka takuar edhe zyrtarë të lartë të Kongresit Amerikan. Ndërkohë në këtë ministerial u nënvizua edhe një herë nevoja e rritjes së shpenzimeve të gjitha vendeve të cilat janë anëtare të NATO-s për pjesën e mbrojtjes. Po mbahet në Washington ministeriali i ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s. Pas takimit me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg mbajti një fjalim në një sesion të përbashkët të dy dhomave të Kongresit Amerikan, nga ku theksoi angazhimin e të gjitha vendeve anëtare të NATO-s për të rritur fondin për mbrojtje. Aleatët e NATO-s duhet të shpenzojnë më shumë për mbrojtjen. Ky ka qenë një mesazh i drejtë për drejtë i presidentit Trump dhe ky mesazh ka pasur një impakt të drejtë për drejtë. Të gjithë aleatët kanë rritur shpenzimet për mbrojtjen. Nëse më përpara po shkurtonim shpenzimet me miliarda dollar, tashmë po i shtojmë me miliarda dollar. Ministri i jashtëm në detyrë zoti Gent Cakaj ka vijuar agjendën e takimeve këtu në kryeqytetin amerikan, me takimet me dy zyrtarët e lartë të Kongresit Amerikan, Eliot Engel dhe Nancy Pelosi. Kryetare e Kongresit Amerikan u shpreh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mbështetur pa rezerva Shqipërinë në rrugtimin e saj deri në anëtarësimin e plot në NATO 10 vjet më parë, dhe do të vazhdojnë ta bëjnë këtë edhe për aspiratën e Shqipërisë për t'u anëtarësuar në Bashkimin Evropian. Por Radio CNN, Klementina Cënkollari, Washington. E sot kanë vijuar në ditën e dytë të punimet e ministerialit të NATO-s. Gazetarja jon Klementina Cënkollari është duke ndjekur nga afër punimet. Ne do të kemi një komunikim me studion. Klea, të përshëndes. Cila ka qenë agenda e diskutimeve ditën e sotme në ministerial? Po, Viol, takimi me ministrat anëtare të NATO-s ka nisur herët sot që prej orës 8 të mëngjesit, ku ata kanë pasur diskutime sekretari i përgjithshëm të NATO-s, që ndau me gazetarët në një konferencë rreth një orë më parë, ku ai ka vërtetë Rusia në fakt të ndërpres shkeljen e traktatit. E faktori Rusia për çeljet e bursa, ka të për botën më të rrezikshme, po gjithsesi më të bukë, se në mbrojt të ajo, po që marrë në NATO të Mirë, probleme teknike, ne do të shkëputemi me Klementina Cënkollarin dhe do të vjojmë me informacionet e tjera. Rreziku që vjen nga Rusia ka dominuar fjalimin e zëvendës presidentit amerikan Mike Pence me rastin e 70 vjetorit të NATO-s. Ai ka paralajmëruar Turqinë që të mos blejë sistemin antiraketor rus S-400, pasi në të kundërt do të rrezikonte partneritetin. Zëvendës presidenti amerikan Mike Pence paralajmëroi Turqinë të mos blejë sistemin antiraketor rus S-400, të cilin Washingtoni e sheh si kërcënim ndaj avionëve amerikan. Në fjalimin e mbajtur me rastin e 70 vjetorit të aleancës, ai tha se Ankaraja duhet të zgjedhë nëse do të vazhdojë të jetë një antar i rëndësishëm i NATO-s, apo nëse do të rrezikojë partneritetin me vendime të tilla të papërgjegjshme, siç i cilësoi. Blerja e sistemit antiraketor rus S-400 prej 2.5 miliard dollar është përbën kërcënim për NATO-n dhe fuqinë e aleancës. Fakti se Turqia nuk po heq dorë nga planet, edhe pasi Shtetet e Bashkuara i mundsuan sistemin mbrojtës Patriot, është thellësisht shqetësues. Nëse Ankaraja do ta çojë deri në fund blerjen, rrezikon përjashtimin nga programi i përbashkët F-35. Ankaraja ka krijuar lidhje më të ngushta me Rusinë pas krisjes së raporteve me SBA-n dhe Europën. Turqia ka ushtrinë e dytë më të madhe në aleancën prej 29 antarësh, e cila u krijua për të mbrojtur kundërisht Bashkimit Sovjetik. Pence nuk i kurseu kritikat as ndaj Gjermanisë, që sipas tij nuk shpenzonte mjaftueshëm për mbrojtjen.
Kolegji I posaçëm I apelimit shtyu për në datën 23 prill shqyrtimin e ankimimit të ish prokurores Rovena Gashi. Kolegji nuk pranoi që motra e prokurores Ema Gashi të prezantohej si ndihmëse e saj ligjore. Gashi ka ankimuar vendimin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, I cili është shkarkoi nga detyra për shkak të problemeve me pasurinë. Ajo ka drejtuar strukturën për dekriminalizimin nga e cila dolën jashtë politikës disa deputet, ish kryebashkiak dhe zyrtar të tjerë të lartë. Di kolegji posaçëm I apelimit se më hoqi mua mundësim për që qenë ndihmëse dhe kufizoj të drejtën themelore të subjektit në procedurën e rivlerësimit ndihmës. Do zgjedhni avokat për seancën tjetër zonja Gashi? Avokat për sa kohë ligji thot përfaqësues dhe ndihmës, për sa kohë që ligji I ka dhënë të drejtën subjektit të rivlerësimit të ketë ndihmës dhe për sa kohë që ndihmësi mund të jetë kushdo që zgjedh subjektin e rivlerësimit mjafton të ketë mbushur moshën 18 vjeç dhe mos I jetë hequr zotësia për të vepruar. Urdhëroni neni 96 I Kodit Procedurës Civile thot, në cilësinë e përfaqësuesit ligjor në një procedurë civile që është edhe kjo e sotshme këtu, mund të marrin pjesë motrat. Unë jam motra e subjektit të rivlerësimit Rovena Gashi. Unë deri në fund do jem, që ta dini. 5 ditë pas vrasjes së babait dhe xhaxhait, Asmer Bilali është transferuar sërish në masa të forta sigurie në qytetin e Shkodrës. Ai është dëshmitar në procesin gjyqësor I cili po zhvillohet për tentativën e vrasjes së ish trajnerit të Vllaznisë Ernest Gjoka. Dëshmia e Bilalit në këtë proces ka të bëjë me faktin se dy të akuzuarit për sulmin ndaj trajnerit Gjoka, Nehat Fojleta dhe Sehar Xhenja, kanë përdorur automjetin e Asmerit për të larguar nga fusha stërvitore. Në dëshmi Asmeri ka deklaruar se nuk e kishte iden se për çfarë u duhej mjeti dy shokëve të tij, ndërkohë që ka kërkuar gjykatës që t'i lirojë pasi edhe veti dëmtuari Ernest Gjoka I ka falur. Gjykata për krimet e rënda ka nisur gjykimin e tretë të akuzuarve për sulmin ndaj policisë me një Audi të blinduar pranë tregut agro ushqimor në Elbasan në shtator të 2017-s. Të pandeurit Kelmend Xhaferi, Enea Bekteshi dhe Suel Çela do të gjykohen për vrasje të punonjësit të policisë mbetur në tentativë. Akuzat ndaj tyre kanë shkaktuar debat në seancë për shkak se prokurori I çështjes ka pretenduar se në ngjarje është konsumuar vetëm vepra e kundërshtimit të punonjësit të policisë. Në Komisionin e Ligjeve, socialistët u përfshin në debate për rolin e oficerëve të policisë gjyqësore. Ish-ministri Brendshëm Xhafaj, I cili pati udhëhequr edhe reformën në drejtësi, ka deklaruar se ata kanë funksionuar si sekser të prokurorëve. Në seksionet pranë prokurorive, në shumicën e rasteve shërbejnë si sekser të prokurorëve. Nga mënyra se si është organizuar, kanë shërbyer kryesisht për të zgjidhur çështjet të raportit të prokurorëve me klientët. Edhe pse ka një risk të zbatimit këtij ligjit, pra se ai risk që përmend zoti Xhafa është risk I papërgjegjshmërisë si një personi të caktuar apo personave të caktuar. Ruajmë të linjë në ligj, pse do të duhet të ketë në seksionet pranë prokurorisë oficer me dy firma, me propozim të ministrit brendshëm dhe me miratim të drejtuesit prokurorisë. Jo. Seksioni policisë gjyqësore pranë prokurorisë ofron shërbimet hetimore për institucione që ligji nuk ju ka dhënë trup hetimore në dispozicion. Policia e shtetit është vetë. Ai që vjen mua keq sot e di çfarë po ndodh? Që prokurorët po punojnë me ligjin e ri, po me mendjen e vjetër. Ai që mua vjen keq sot është që prokurorët shkojnë akoma që t'i marrin leje drejtuesit të prokurorisë për të mbyllur hetimin. Apo për të dakorsuar. Arsyeën unë e kuptoj. Pse? Se duhen të kenë një lloj komoditeti, duhet të kenë një lloj komoditeti në raport me çështjen, që të mos nxjerrin probleme njëri tjetrit. Do të vijojmë në pjesën tjetër të edicionit. Në prag të zgjedhjeve europiane, zëvendës kryeministri italian dhe kreu I Lega Nord Matteo Salvini synon krijimin e një aleance të së djathtës ekstreme. Ai ka organizuar një takim me përfaqësuesit e 20 partive populiste në Europë. Zëvendës kryeministri italian Matteo Salvini synon krijimin e një aleance të së djathtës ekstreme në prag të zgjedhjeve të Parlamentit Evropian. Në një përpjekje për të pozicionuar veten si liderin jo zyrtar të euroskeptikëve, ai ka organizuar një takim të partive të djathta në Milano javën e ardhshme. Megjithatë mbetet e paqartë nëse ndonjë koalicion formal do të funksionojë.
duke konsideruar dallimet në politikat e partive. Sipas mediave italiane, partitë e ekstremit të djathtë nga 20 vende janë ftuar në eventin që do të mbahet të hënën në një hotel luksos të Milanos, mes tyre edhe AFD-ja gjermane. Populistët e djathtë mbajnë pushtetin në Itali, Hungari, Austri dhe Poloni dhe gëzojnë mbështetje të konsiderueshme në Francë dhe Holand. Sipas sondazheve, partitë së djathtës ekstreme do të shënojnë progres të rëndësishëm në zgjedhjet e Parlamentit Evropian në muajin maj. Me një shumicë prej vetëm një vote, ligjvënësit britanik kanë votuar për ta detyruar kryeministren Theresa May që të kërkojë zgjatje të procesit të Brexit përtej 12 prillit në një përpjekje për të shmangur divorcin pa ujdi. Projekt ligji do të shqyrtohet fillimisht nga Dhoma e Lordëve, e megjithatë do të jetë Bashkimi Evropian ai i cili do të thotë fjalën e fundit mbi mundësinë e shtyrjes së Brexit. Qeveria e priti me zhgënjim vendimin e deputetëve. Votimi u zhvillua në sfondin e bisedimeve mes grupeve laboriste dhe konservatore për t'i dhënë fund ngërçit. Theresa May dhe Jeremy Corbyn e përshkruan si konstruktiv takimin e parë mes tyre, por deputetë nga të dyja partitë nuk ja kursyen kritikat. Dy aktorët të njohur amerikane janë në qendër të skandalit të pranimit në universitetet në Shtetet e Bashkuara. Lori Loughlin dhe Felicity Hoffman akuzohen se kanë regjistruar fëmijët në shkollat elitare nëpërmjet rishfeteve të majme. Janë shndërruar në imazhin e skemës më të madhe të mashtrimit për pranimin në universitete në Shtetet e Bashkuara. Aktorët e njohura Felicity Hoffman dhe Lori Loughlin u paraqitën të njëjtë në gjykatën e Bostonit në akuzën se kanë siguruar përmes rishfeteve regjistrimin e fëmijëve të tyre në shkollat më elitare amerikane. Prokurorët besohet se do të kërkojnë nga 6 muaj deri në 2 vite burg për aktorët dhe 10 prindrit e tjerë të përfshirë në skandal. Loughlin dhe Hoffman thanë vetëm pak fjalë duke ja kaluar stafetën avokatëve të tyre. Qeveria thotë se ka emaile dhe regjistrime që tregojnë se Loughlin dhe bashkëshorti i stilist Massimo Giannulli kanë paguar $500,000 për rekrutimin e vajzave të tyre në ekipin e Universitetit të Kalifornisë Jugore, edhe pse asnjëra prej tyre nuk merret me sport. Do të hyj brenda dhe shpresoj t'i balancoj gjërat, por sinqerisht, më pëlqen më shumë të argëtohem dhe të festoj. Nuk më intereson shumë shkolla. Që prej shpërtimit të skandalit, vajza e aktores ylli YouTube, Olivia Jade, ka humbur një sër kontratash me kompani të ndryshme. Loughlin gjithashtu ka humbur role. Ndërkaq Hoffman akuzohet se ka paguar $15,000 për të ndryshuar rezultatin e testit të vajzës së saj. Arkitekti i skemës Rick Singer u shpall fajtor muajin e kaluar dhe vazhdon të bashkëpunojë me hetuesit. Mbi 30 prindër të tjerë janë përfshirë deri më tani në skandal, por paralajmërohen arrestime dhe akuza të reja. Kemi kaluar të informacione sportive, humbja me Turqin ka lënë pasoja për kombëtaren tonë të futbollit, veç largimit të trajnerit Panucci nga stoli, rezultati në Loro Boriçi ka bërë që Shqipëria të humbase dhe një pozicion në renditjen e FIFA-s për muajin prill. Kuqezënjt tashmë janë në vendin e 62 edhe për faktin se suksesi me Andorën vlerësohet me koeficient më të ulët. Vazhdon ngjitja e Kosovës që ka fituar 3 vende dhe tashmë është e 127 në botë. Për sa i takon Kreut, Belgjika mbetet e para, e ndjekur nga Franca dhe Brazili. Anglia i ka marrë vendin Kroacisë, ndërsa Uruguay ka zbritur Portugalin në vendin e 7. Vion kaosit te Vllaznia pas presioneve ndaj administratorit të klubit Suad Lici dhe trajnerit Agim Canaj, skuadra kuqe blu nuk ka dalë sërish në stërvitje pas urdhrit të kryebashkiakes njëkohësisht dhe presidente e klubit Voltana Ademi. Edhe pse mungojnë hapat konkret për normalizimin e situatës, nëpërmjet një deklarate për mediat, klubi i Vllaznis ka njoftuar se stafi vazhdoni pa ndryshuar punën e tij të përditshme për të finalizuar objektivin e ringritjes në Superlig. Ndërkohë, trajneri Canaj ndodhet pranë familjes në Tiranë. Drejtuesi i stolit nuk pranon të punojë në kushte të tilla dhe ja dha mesazhin klubit. Lojtarët nuk zbresin në fushë, edhe pse të dielën do të luajnë në ndeshjen e radhës me Erzenin, ndërkohë që policia e Shkodrës ka njoftuar se nuk ka një denoncim për ngjarjen. Juventus mund të shpallet kampion që këtë fundjavë. Nëse Bardezin të arrin të fitojnë përballë Milanit dhe Napoli mundet nga Genoa, atëherë zonja e vjetër do të ngrej lart titullin e 8 radhazi kampion në Itali.
Kampionët e Juventus janë vetëm një hap larg titullit të 35. Ndeshja ndaj Fiorentinës më 20 prill në Juventus Stadium është data më e mundur sepse zonjësi nevojitën vetëm 6 pikë për të shpallur kampion matematikisht. Por me humbjen e Napolit ndaj Empolit, skuadra e Allegrit ka shansin të festoj titullin e saj të preferuar që në ndeshjen ndaj Milan këtë fundjavë. Gjithmonë nëse bardhëzin triumfojnë dhe napoletanët do të bien sërish këtë herë përballë Genoas. Në këtë rast, diferenca e pikëve do të shkonte në 21, 7 javë nga fundi, me Juventus që ka në favor përballjet direkte. Një skenar i tillë do të jepte start festës së zonjës jashtë stadiumit, njësoj si 2 sezone më parë. Përballë këtij fakti, Napoli është i dorëzuar dhe i mbetet vetëm të shtyjë për disa javë festën e bardhëzinjve. Juventus kërkon të mbyllë sa më shpejt llogarit në kampionat dhe të sigurojë titullin e 8 radhazi, në mënyrë që të përqendrohet në Champions, atje ku e pret Ajax në fazën çerek finale. Icardi u rikthye me gol pas më tepër se një muaj mungesë në radhët e Interit, por jo të gjithë tifozët kanë fistuar pas shënimit. Ultrasit e klubit zikaltër janë filmuar teksa ndalojnë se festuar i golin argjentinasit në shkallët e stadiumit të Genoas. Kapritshot e Icardit me aktivizimin nuk janë përtypur mirë nga pjesa më e madhe e tifozëve, ndërkohë që edhe shokët e tij të skuadrës refuzuan të festonin në grup, duke bërë të qartë krisjen e raporteve me numrin 9 të zikaltërve. Ankth për legjendën braziliane të futbollit Pelé, i cili u shtrua në spital në orët e para të mëngjesit sot. 78 vjeçari u paraqit me ethe në urgjencë gjatë qëndrimit të tij në Paris. Pelé ndodhej në kryeqytetin francez për një takim me yllin e Paris Saint-Germain Kylian Mbappé, si 2 fenomenet e epokave të ndryshme. Në fjalën e tij, legjenda u shpreh se do të kishte dashur që të përballej në fushë me shumë hye të viteve të fundit, duke lënë jashtë listës emrat e Lionel Messit apo Cristiano Ronaldos. Claro. Nós tivemos grandes jogadores que eu gostaria, claro, pudesse jogar com Beckenbauer, com Cruyff, com Maradona, Pepe. A gente tem muitos jogadores que a gente vê jogar e são épocas diferentes, né? Então, é difícil de dizer exatamente. Agora, nesse momento, nós temos que lembrar do Neymar, que é brasileiro, né? Eu acho que é um jogador que inspira também, né? Que é uma grande figura. E tem... Një shfaqje për dashurinë dhe gabimet e së shkuarës ngjitet në sallën e teatrit eksperimental këtë fundjavë. Dashuritë e virgjëreshës Madalen sjell dramën shqiptare ku e ardhmja e një vajze mund të vuloset vetëm me virgjërinë. Ben Apolloni dhe Ariola Demiri provokojnë në skenën teatrale me veprën e Ridvan Diprës. Sa rëndësi ka virgjëria për shqiptarët? Shitet dhe blihet ende në shoqëritë konservatore, por çfarë ndodh me një vajzë që ka humbur atë bashkë me të ardhmen? Në një vend verior siç është Tropoja, tema e virgjërisë ka qenë temë tabu. Një virgjëri e humbur nga prodhunimi, një virgjëri e humbur me njeriu që ti mendon se do të jetosh me të, do të bësh fëmijë, do të krijosh familje dhe ai braktis. Do më thënë, dhe bëhet shkas që dikush tjetër mos të shofi me syrin tjetër veç se si një e përdal apo si një që e kalon dikush. Kështu që duhet thyrë kjo temë tabu, femra vlen për te kësaj. Kjo është vetëm pak nga ajo që do të mund të gjeni këtë fundjavë në teatrin eksperimental. Në skenë Ariola do të rrëfej për më shumë se një orë dashuritë e virgjëreshës Magdalen. Ridvani ka shkruajtur shumë bukur, është e prekshme, thash është e ndjeshme që në fillim. Vështirësia është tek teksti voluminos, edhe tek qëndrimi 1 orë e 10 minuta në skenë. Ky tekst që ironizon shoqërinë paragjykuese vjen provokativ në skenën teatrale, fal konceptit regjizorial të Ben Apollonit. Siç ka thënë Franz Kafka, një vepër duhet të jetë në gjendje të jetë si një sapat që çan atë akullin mes nesh. Edhe mendoj që kjo është nëse nuk e çan krejt spaku do të trokasë, do ta krijojë një krisje. Po.
Apollonia ka vendosur në skenë edhe më herët shfaqen dashuritë e Virgjëreshës Madalen, por rrëfense për te emisionit të teatrit, për ta bërë publikun që të reflektoj, ka pasur edhe momente kur në Kosovë shfaqja është braktisur. Provokimet që vinë përmes kësaj drame janë një shuplak për disa prej tyre. Ka pas raste për shembull kur edhe janë dikush ka dalë nga salla, po mendoj që ky edhe ka qenë qëllimi. Unë i kam thënë Ariolës gjatë procesit që do të ketë njerëz që do të dalin, por mos u shqetësoni, sepse jo që është vulgare, po thjesht na prek atje ku ne nuk guxojmë ta prekim veten. Dashuritë e Virgjëreshës Madalen vijnë pas rrugtimit në Kosovë, në skenën eksperimentale të Tiranës, por vetëm për këtë fundjavë. Dietat e këqija vrasin më tepër se duhani apo presioni i lartë i gjakut dhe kjo është zbuluar nga një studim 27 vjeçar i cili është realizuar nga Universiteti i Washingtonit. Autorët e studimit bëjnë thirrje për konsum të frutave dhe drithrave. Ato që nuk konsumojnë po na vrasin. Disa studiues analizuan dietat globale për një periudhë 27 vjeçare, duke zbuluar 15 faktorë rreziku dhe ndikimin e tyre në vdekshmëri dhe paaftësi. Ekspertët nënvizojnë se këto dieta mund të jenë më të rrezikshme për njeriu se sa shumë faktorë të tjerë. Në shumë shtete, dietat e këqija shkaktojnë më shumë të vdekur se tymosja e duhanit dhe presioni i lartë i gjakut. Autori i studimit thotë se problemi vetëm nuk është ajo që zgjedhim të konsumojmë, si për shembull opsionet e pashëndetshme siç janë mishi i kuq apo pijet e gazuara me sheqer. Por shqetësimi i vërtet sipas studiuesve është se njerëzit po konsumojnë nivel të lartë kripe dhe nuk hanë mjaftueshëm ushqime të shëndetshme si fruta dhe drithra. Më shumë se gjysma e vdekjeve të lidhura me dietat në 2017 janë shkaktuar nga këto faktorë. Ndërkohë studimi është publikuar në gazetën amerikane The Lancet. Ka ardhur momenti të njemi me parashikimin e motit, fjala për kolegen Tanja Porjo. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2-sien, një misri së bashku me kushtet e motit, por në vijim dhe ditën e nesërme, në fakt sonde gjatë natës pritet një sistem me vranësira, i cili do të sjellë shira në të gjithë territorin shqiptar. Tablo sinoptike kjo që do të vijojë edhe gjatë orëve të para të mëngjesit, ku presim shira në pjesën më të madhe të territorit, por kryesisht në ekstremet veri dhe jug. Në orët e mesditës kemi përmirësim të kushteve të motit në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, por sërish pasditja do të ketë shira të dobët, këto kryesisht në zonat jugore dhe më pak në ekstremin verior të Shqipërisë. Temperaturat rriten gjatë orëve të mëngjesit, ku pritet minimumi 3 apo 4 gradë Celsius në veri lindje, por edhe në pjesën tjetër të zonave malore, ndërkohë mesdita sjell një rrënje të lehtë të temperaturave në territor, duke bërë që maksimumi të mos shënojë më shumë se 20 gradë Celsius. Çfarë do të ndodhë në kontinent nesër? Shirat mbeten prezente në zonat jugore të Europës, po ashtu edhe në brigjet perëndimore të saj. Më të dëndura vranësirat dhe shirat paraqiten në gadishullin iberik si edhe në pellgun e mesdheut qendror. Ndërkohë, kthjellimet dhe vranësira do të ketë Europa veri perëndimore, veriu dhe pjesa më e madhe e zonave lindore të kontinentit evropian. Temperaturat do të mbeten të ulta në ekstremet perëndim, por edhe në lindje, ndërkohë rriten ndjeshëm temperaturat kryesisht gjatë orëve të mesditës në pjesën më të madhe të Europës, duke bërë që maksimumi të shënojë 24 gradë Celsius, kjo në pellgun e mesdheut, por edhe në Europën qendrore. Këto janë kushtet e motit për ditën e nesërme të përgatitura në A2-sien. Bashkë mirupafshim. E këto kanë qenë dhe informacionet e fundit të përgatitura për këtë edicion, ne ju kujtojmë edhe një herë titujt kryesor. Ministria e Financave Anila Dena i konfirmon rritjen e pagave nga 1 prilli për ushtarakët, mjekët dhe mësuesit. Nuk ka ende një vendim qeverie, por Denaj ju përgjigje akuzave të opozitës që thanë se qeveria nuk mbajti premtimin. Pas takimeve në Gjermani, Basha nuk tërhiqet nga kushti kryesor i protestave të opozitës, largimi i qeverisë Rama. Zgjedhje lokale do të ketë vetëm nëse ndëshkohen kokat e dosjes 339, tha kreu i demokratëve. Perspektive të rendit bëhet fjalë për kordonin e parë i cili ka kontakt direkt. Rovena Gashi kërkon rikthimin në detyrë pas shkarkimit nga KPK. Kolegji i posaçëm i apelimit nuk pranon që mbrojtja të bëhet nga motra e Gashit, seanca shtyhet për në datën 23.
Në prag të zgjedhjeve europiane, zëvendës kryeministri italian Matteo Salvini synon krijimin e një aleance të së djathtës ekstreme, takim me përfaqësuesit e 20 partive populiste në Europë. Shqipëria humbet një pozicion në renditjen e FIFA-s rreth vitet e 62-ta. Vijon të ngjitet Kosova pozicionohet e 127-ta në botë. Dietat e këqija vrasin më tepër se duhani dhe presioni i lartë i gjakut. Në këtë përfundim arrin një studim global 27 vjeçar. Autorët e studimit bëjnë thirrje për konsum të frutave dhe drithrave. Për të tjera informacione mund të klikoni dhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit dhe natën e mirë.